Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelet me titullin Harta e çmimeve, si ka ndryshuar vlera e pronës, tabela në Tiranë. Zbardhet harta zyrtare me vlerën e pronave në Tiranë. Si ka ndryshuar çmimi për metër katror në 5 vite? Zonat janë vlerësuar më shumë. Rihet me grushtë dhe shkelma, biznesmeni, prokurori zonja mbylli hetimet pas kërcënimit, dhunohet në hyrjen e shtëpisë të tij biznesmeni i njohur në Tiranë, rëfimi nga spitali, si më masakruan 6 persona. Koloneli Pasha ngre alarmin për paktin detar me Greqinë, mos kemi pazare, intervist, flet Myslym Pasha, i dërguar i presidentit, nuk firmosi. Kreu i Partisë Demokratike me një grup artistësh, Basha, kush ngre kartonin për teatrin, do trajtohet si terrorist shtetror. Takimet në Tiranë, ministri Gjerman, nuk ka hapja automatike negociatash. Shkodër, ish drejtori spitalit dhe 7 mjek arestohen për korupcion. Dosja e nxet, sherri me prelën, prokurorët refuzojnë shortin për shullazin. Një opinion nga Mustafa Nano mban titullin Roft Hashim Thaçi. Nga Çapajev Gjokutej, të panginjur me trillime. Nga Islam Lauka, instrumentalizimi i çështjes së luginës së Preshevës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Agjencia e Trajtimit të Pronave, problemet me 8000 dosjet e reja të pronave, emrat, lista me vendimet e gjykatave dhe dokumentet që mungojnë. Agjencia e Trajtimit të Pronës përditëson regjistrin e pronarëve që presin kompensim në vitet 1993-2014. Si përfaqja e pretenduar dhe si përfaqja e njohur. Tiranë, 4 të panjohur rrahin Andrea Zogën, dhunohet biznesmeni, po paguaj borxhet e vllajit, dua drejtësi ose iki nga Shqipëria. Rëfimi nga spitali, më kanë kërcënuar dhe herë të tjera. Berisha, narkoshtet. Përplasja, opozita mblidhet sot në Vlorë, Partia Demokratike letër Ruçit, teatri shkel kushtetutën. Nga Lindita Çela bëtohet raportimi ditës me titull Lirimi Ermal Hoxhës për plasje avokat prokurori. Nga Albioneta Ademi, intrigat e takimit të Vjenës për ndarjen e Kosovës. Dhimbja e jetimit, flet 27 vjeçari, në Shkodër na linin pa bukë dhe na lidhnin me zinxhirë. Diplomacia, ministri i jashtëm Gjerman dhe zyrtarja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, vazhdoni reformat. Durrës, kontraband cigaresh me autoambulancë, dy vetë në pranga. Intervista, rëfimi Joni Peçit, zoti dhe prindrit nuk të tradhtojnë kur. Nga Fatmira Nikoli, vjen artikulli që sjell titujt In Memoriam, 20 vjetori i vdekjes së poetit Alqi Boshnjaku. Familja, kohët kur këndon të Beatles. E bia Alqi Boshnjakut, pengjet me babain, Amoela, më dhuron të libra dhe kujtimet e porosive të ti për punën, janë titujt në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, babëzia për naft helmon shqiptarët, shteti bën sehir. Flet profesor Sazan Guri, shteti dhe prokuroria të kapura nga kompanitë naftës. Helmi në gjak i banorve arin deri në 1200 herë më shumë se popullata tjetër, kurse jetë gjatësia nuk i kalon 57 vjeç. Inspektorati mjedisit dhe i shëndetësis nuk bëjnë analiza, por marin të mirëqena ato të koncesionarve. Ja situata e rënd në spitalin e Fjerit. Policia, palë me hajdutët, qytetari bëhet policë. Qytetari denoncon nipin e policit si autor, por shoqërohet me forcë në komisariat duke i marrë celularin që kishte filmuar dhe i fshin të dhënat. Reagon hajduti, pagova 100.000 lek policin për të mbyllur çështjen. Ja biseda. Një opinion nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin, mban titullin Demokracia në trysni sistemike. Nga Gëzim Zilja, kujtes miqësore për kreun e Aluiznit. Projekt ligji për teatrin kombëtar, opozita bojkoton kuvendin, majoranca ngutet të votoj projektin e paracaktuar të 6 kullave. Ministri i jashtëm Gjerman, Heiko Maas, i jep ultimatum kryeministrit Rama, pa bërë reformat në administrat, harojnë i negociatat me bashkimin e Europian. Departamenti Amerikan i Shtetit,
raporti për Shqipërinë thekson përpjekjet kundër terrorizmit, por korrupsioni mbetet i pandëshkuar. Politika e ditës. Presidenti Meta priti zyrtarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, Millard. Kryeparlamentari Ruçi takon kreun e Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi. Doris Pak, shuplak politikës, ndërtoni shkolla, jo kulla. Ministri Gjiknuri, nisë përgatitja ankandit për rjetin 5G. Specialisti Fadil Kepi, si llogaritet pensioni për deputetët në 4 legislaturat të plota dhe dallimi nga pensioni pleqëris dhe i suplementar i qytetarve të thjesht, pagesa kalimtare dhe pensioni i kundërligjshëm. Ekonomi dhe sociale, Shqipëria më e rrezikuara nga pasiguria ushqimore. Projekt ligji, të huajt do blejnë tokë për investime. Edhe Italia kërkon 53.000 infermierë nga Shqipëria. Mozaik dhe aktualitet, çelën aplikimet për tre antarë të këshillit mikqyrës të Bankës Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 20 presidentët më të vlerësuar si pas shkencëtarve politik. Sulejman Starova, konkurencën në superiore e bëjnë vlerat. Historia 17 nëntorit 1965-1970 me futbolistë të mdhenjë. Mjekësi, problemet që sjellë artriti reumatik, trebimët që kurojnë shpretkën, kollën, ethet e rënda dhe herpesin, janë tituj të faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Gjermania frenon ramën për negociatat. Shtetet antare të Bashkimit Evropian kanë bërë të qartë se qershori viti 2019 nuk do tjetë një automatizim përsa i përket nisjes apo çeljes së bisedimeve të antarësimit. Kriteret për këtë janë të hapura dhe të qarta, të ditura dhe të qarta, pra duhet të ekzistojnë hapa për rezultatet të tjera përsa i përket reformave në mënyrë të tillë që të mund të bindim dhe të gjithë ata që janë disi skeptik përsa i përket këtij procesi, deklaroi ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas, i cituar në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Mesazhet e ministrit të jashtëm gjerman në Tiranë. Hapja e negociatave në vitin 2019 nuk është procesi përfunduar. Duam rezultate konkrete për reformat nga qeveria. Është në nënvizimin në faqen e parë të kësaj gazete. Mëtej në faqen e parë të gazetës Koha Jon vijojnë titujt e tjerë. Kryeministri Rama, presim nga Gjermania të na mbështesë për të marrë drejtimin e OSBE-s. Presidenti Meta takon zyrtarin e lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dialogu Kosovë-Serbi të garantoj paqen në rajon. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, korrupsioni në Shqipëri pengon zbatimin e ligjit në të gjitha nivelet. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, deputetët që votojnë ligjin për teatrin do trajtohen si terrorist. Intervista, Kryemadhi, parlamenti që voton ligjet që favorizojnë oligarkët dhe krimin ka bojkotuar shqiptarët. Kryeministri Haradinaj, kufit janë vendosur me luftë dhe ndryshojnë vetëm me luftë. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, Tirana po kthehet në një destinacion turistik. Gaz sjellsi, Transadriatik bën gati një tjetër shkollë për fillimin e vitit të ri shkollor, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita, Tritani dhe epopeja e Ballit. Arben Duka replik me deputetin e Partisë Demokratike. Plerave u futi tmerrin veç një këngë për Enverin. Pse u drodh shqupi dhe u tërbua Tritan Sheu nga një iso këngë për Enver Hoxhën? Një analizë satirike në vargje nga poeti Arben Duka dhe një koment. Pse poeti thotë se nuk ja ula spak vlerat Enverit sulmi një personazhi që sharak i politikës shqiptare, dhe cili është qëllimi vërtet i neoballistëve. Nga Fatos Tarifa bëtohet intervista përse Shqipëria pati një tranzicion kaq të vështirë pas ndryshimit të sistemit. Nga Mero Baze, analiza opozita nuk di këtë mbroj, teatrin apo bashkimin Europian. Nga Leonard Veizi, reportazhi Noli nga diploma e Harvardit tek rrugica e plerave të Golemit. Vlerësimi aftësive, skema si do funksionoj shkolla e drejtorve. Qeveria miratoj dje vendimin për kualifikimin dhe testet që duhet kalojnë drejtuesit e rinj dhe ata aktual. Nga Mojkom Zeqo, bëtojt artikuli Piroja i Epirit, poezit të lashta kushtimore. Nga Shefkia Islamaj, pse duhet të rilexohet romani Lulet e Kripës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita.
Gazeta Sot në faqen e parë sill titujt Rama nis negociatat për takim me Bashën. Zbardhet paketa me propozimet e kryeministrit për liderin demokrat. Rikthehet ankthi në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Basha rrëzon planin Berisha Kryemadhi. Nuk ka revolta për mbrojtjen e teatrit. Opozita zhvendoset sot në Vlorë. Lufta ashpër Rama Meta. Presidenti tentativa për pazare për krenet e shërbimit informativ shtetror, kontrolit të lartë të shtetit dhe Bankës Shqipërisë. Rrezikon të fusë në kolaps 6 institucione. Socialistët shpërthejnë ndaj Metës, akuza se po kërkon të kap institucionet. Fatos Klosi zbardh të fshetat e ngërçit në shërbimin informativ shtetror. Erjon Veliaj paditet në prokurori, skandale me tenderat, një rënjë pish është blerë sa një autovetur. Zbulohet rezoluta për inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit pasurive. Ganaj akses në sistemin TIMS për të kontrolluar lëvizjet e pushtetarve, deputetët në skaner për konflikt interesi. Trump dhe Merkel dërgojnë të besuarit e tyre në Tiranë. Ministri jashtëm Gjerman dhe zyrtarja e Departamentit Amerikan të Shtetit ultimatum të zbatohet reforma në drejtësi. Kryeministri paralajmëron zullumqarët në administratë. Çdo të mërkur do publikojmë listën e abuzuesve, do të ketë shkarkime dhe ndjekje penale. Artemis Malo, qeveria më shumë mbështetje për minoritarët, jap se në qershor do hape negociatat me Bashkimin Evropian. Financat, ligj të ri për investimet, edhe të huaj do të kenë të drejtë pronësie. Drafti pritet të miratohet në vitin 2019. Një koment nga Bardyl Beko mban titullin Me flamurin e ndershmërisë në mbrojtje të paligjshmërisë. Nga Besi Bekteshi, etika dhe morali në studiot e politikës, terrorizmi i fjalës çdo ditë. Nga Kastriot Alijaj, shpresat e opozitës të lidhura pas qerrjes së Berishës. Dokumentet e CIA-s, ja si u hodhi ideja bashkimit të Shqipërisë me Jugosllavinë në vitin 1947. Enver Hoxha, lavde për regjimin e Titos. Këtë janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelet me titullin Harta e çmimeve, si ka ndryshuar vlera e pronës, tabela në Tiranë. Zbardhet harta zyrtare me vlerën e pronave në Tiranë. Si ka ndryshuar çmimi për metër katror në 5 vite? Zonat janë vlerësuar më shumë. Rihet me grushtet dhe shkelma, biznesmeni, prokurori zonja mbylli hetimet pas kërcënimit, dhunohet në hyrjen e shtëpisë të tij biznesmeni i njohur në Tiranë, rëfimi nga spitali, si më masakruan 6 persona. Koloneli Pasha ngre alarmin për paktin detar me Greqinë, mos kemi pazare, intervis, flet Myslym Pasha, i dërguar i presidentit, nuk firmosi. Kreu i Partisë Demokratike me një grup artistësh, Basha, kush ngre kartonin për teatrin, do trajtohet si terrorist shtetror. Takimet në Tiranë, ministri i Gjermanë, nuk ka hapja automatike negociatash. Shkodër, ish drejtori i spitalit dhe 7 mjek arrestohen për korrupsion. Dosja e nxehtë, sherri me prelën, prokurorët refuzojnë shortin për shullazin. Një opinion nga Mustafa Nano mban titullin Roft Hashim Thaçi. Nga Çapajev Gjokutej, të panginjur me trillime. Nga Islam Lauka, instrumentalizimi çështjes së Luginës së Preshevës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Agjencia e Trajtimit të Pronave, problemet me 8000 dosjet e reja të pronave, emrat, lista me vendimet e gjykatave dhe dokumentet që mungojnë. Agjencia e Trajtimit Pronës përditëson regjistrin e pronarve që presin kompensim në vitet 1993-2014. Si përfaqe e pretenduar dhe si përfaqe e njohur. Tiranë, 4 të panjohur rrahin Andrea Zogën, dhunohet biznesmeni, po paguaj borxhet e vllajit, dua drejtësi ose iki nga Shqipëria. Rëfimi nga spitali, më kanë kërcënuar dhe herë të tjera. Berisha, narkoshtet. Përplasja, opozita mblidhet sot në Vlorë, Partia Demokratike letër Ruçit, teatri shkel kushtetutën. Nga Lindita Çela bëtohet raportimi ditës me titull Lirimi Ermal Hoxhës për plasje avokat prokurori. Nga Albioneta Ademi, intrigat e takimit të Vjenës për ndarjen e Kosovës.
Dhimbja e jetimit, flet 27 vjeçari, në Shkodër na linin pa bukë dhe na lidhnin me zinxhir. Diplomacia, ministri i jashtëm gjerman dhe zyrtarja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë vazhdoni reformat. Durrës, kontraband cigaresh me autoambulancë, dy vet në pranga. Intervista, rrëfimi Joni Peçit, zoti dhe prindrit nuk të tradhtojnë kurrë. Nga Fatmira Nikoli vjen në artikulli që sjell titujt In Memoriam, 20 vjetori i vdekjes së poetit Alqi Boshnjaku. Familja, kohët kur këndonte Beatles. E bija Alqi Boshnjakut, pengjet me babain. Amoela, më dhuronte libra dhe kujtimet e porosive të tij për punën. Janë titujt në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, babëzia për naftë helmon shqiptarët. Shteti bën sehir. Flet profesor Sazanguri, shteti dhe prokuroria të kapura nga kompanitë e naftës. Helmi në gjak i banorve arrin deri në 1200 herë më shumë se popullata tjetër, kurse jetëgjatësia nuk i kalon 57 vjeç. Inspektorati mjedisit dhe i shëndetësisë nuk bëjnë analiza, por marrin të mirëqenë ato të koncesionarëve. Ja situata e rëndë në spitalin e Fierit. Policia, palë me hajdutët, qytetari bëhet policë. Qytetari denoncon nipin e policit si autor, por shoqërohet me forcë në komisariat duke i marrë celularin që kishte filmuar dhe i fshin të dhënat. Reagon hajduti, pagova 100 mijë lek policin për të mbyllur çështjen. Ja biseda. Një opinion nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zyrit të Amerikës për Euroazin, mban titullin Demokracia në trysni sistemike. Nga Gëzim Zilja, kujtesë miqësore për kreun e Aluiznit. Projekt ligji për teatrin kombëtar, opozita bojkoton kuvendin, majoranca ngutet të votojë projektin e paracaktuar të gjashtë kullave. Ministri i jashtëm gjerman, Heiko Maas, i jep ultimatum kryeministrit Rama, pa bërë reformat në administrat, harojnë negociatat me bashkimin Europian. Departamenti Amerikan i Shtetit, raporti për Shqiprin thekson për pjekjet kundër terrorizmit, por korrupsioni mbetet i pandëshkuar. Politika e ditës, presidenti Meta priti zyrtarën e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit, Millard. Kryeparlamentari Ruçi takon kreun e Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi. Doris Pak, shuplak politikës, ndërtoni shkolla, jo kulla. Ministri Gjiknuri, nis përgatitja ankandit për rjetin 5G. Specialisti Fadil Kepi, si llogaritet pensioni për deputetët në 4 legislatura të plota dhe dallimi nga pensioni pleqëris dhe i suplementar i qytetarve të thjesht, pagesa kalimtare dhe pensioni i kundërligjshëm. Ekonomi dhe sociale, Shqipëria më e rrezikuara nga pasiguria ushqimore. Projekt ligji, të huajt do blejnë tokë për investime. Edhe Italia kërkon 53.000 infermierë nga Shqipëria. Mozaik dhe aktualitet, çelen aplikimet për tre antarë të këshillit mikqyrës të Bankës Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 20 presidentët më të vlerësuar sipas shkencëtarëve politik. Sulejman Starova, konkurrencën në superiore e bëjnë vlerat. Historia e 17 nëntorit, 1965-1970 me futbolistë të mëdhenj. Mjeksi, problemet që sjell artriti reumatik. Trebimët që kurojnë shpretkën, kollën, ethet e rënda dhe herpesin janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha jon, Gjermania frenon Ramën për negociatat. Shtetet antare të Bashkimit Evropian kanë bërë të qartë se qershori viti 2019 nuk do të jetë një automatizim përsa i përket nisjes apo çeljes së bisedimeve të antarësimit. Kriteret për këtë janë të hapura dhe të qarta, të ditura dhe të qarta, pra duhet të ekzistojnë hapa për rezultatet të tjera përsa i përket reformave në mënyrë të tillë që të mund të bindim dhe të gjithë ata që janë disi skeptik përsa i përket këtij procesi, deklaroi ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas i cituar në faqen e parë të gazetës Koha jon. Mesazhet e ministrit i jashtëm gjerman në Tiranë. Hapja e negociatave në vitin 2019 nuk është proces i përfunduar. Duam rezultate konkrete për reformat nga qeveria. Është nënvizimi në faqen e parë të kësaj gazete. Mëtej në faqen e parë të gazetës Koha jon vijojnë titujt e tjerë. Kryeministri Rama, presim nga Gjermania të na mbështesë për të marrë drejtimin e OSBE-s. Presidenti Meta takon zyrtarën e lartë të Shteteve Bashkuara të Amerikës.
dialogu Kosovë-Serbi të garantoj paqen në rajon. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, korupcioni në Shqipëri pengon zbatimin e ligjit në të gjitha nivellet. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, deputetët që votojnë ligjin për teatrin do trajtohen si terrorist. Intervista, Kryemadhi, parlamenti që voton ligjet që favorizojnë oligarkët dhe krimin ka bojkotuar shqiptarët. Kryeministri Haradinaj, kufijt janë vendosur me luft dhe ndryshojnë vetëm me luft. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, Tirana po kthehet në një destinacion turistik. Gazsjellsi, Transadriatik bën gati një tjetër shkollë për fillimin e vitit të ri shkollor, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Dita, Tritani dhe Epopeja e Ballit. Arben Duka replik me deputetin e Partisë Demokratike. Plerave u futi tmerrin veç një këngë për Enverin. Pse u drodh shqupi dhe u tërbua Tritan Sheu nga një iso këngë për Enver Hoxhën? Një analizë satirike në vargje nga poeti Arben Duka dhe një koment. Pse poeti thotë se nuk ja ula spak vlerat Enverit sulmi një personazhi që qesharak i politikës shqiptare, dhe cili është qëllimi vërtet i neoballistëve. Nga Fatos Tarifa, bëtohet intervista përse Shqipëria pati një tranzicion kaq të vështirë pas ndryshimit të sistemit. Nga Mero Baze, analiza opozita nuk di këtë mbroj, teatrin apo bashkimin Europian. Nga Leonard Veizi, reportazhi Noli nga diploma e Harvardit tek rrugica e plerave të Golemit. Vlerësimi aftësive, skema si do funksionoj shkolla e drejtorve. Qeveria miratoi dje vendimin për kualifikimin dhe testet që duhet kalojnë drejtuesit e rinj dhe ata aktual. Nga Mojkom Zeqo, bëtojt artikuli Piroja i Epirit, poezit të lashta kushtimore. Nga Shefkije Islamaj, pse duhet të rilexohet romani Lullet e Kripës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sill titujt Rama nis negociatat për takim me Bashën. Zbardhet paketa me propozimet e kryeministrit për liderin demokrat. Rikthehet ankthi në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Basha rrëzon planin Berisha Kryemadhi. Nuk ka revolta për mbrojtjen e teatrit. Opozita zhvendoset sot në Vlorë. Lufta ashpër Rama Meta. Presidenti, tentativa për pazare për krenet e shërbimit informativ shtetror, kontrolit të lartë të shtetit dhe Bankës Shqipërisë, rizikon të fusë në kolaps 6 institucione. Socialistët shpërthejnë ndaj Metës, akuza se po kërkon të kap institucionet. Fatos Klosi zbartë të fshetat e ngërqit në shërbimin informativ shtetror. Erjon Veliaj paditet në prokurori, skandale me tenderat, një rënj pish është blerë sa një autovetur. Zbulohet rezoluta për inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit pasurive. Ganaj akses në sistemin TIMS për të kontrolluar lëvizjet e pushtetarve, deputetët në skaner për konflikt interesi. Trump dhe Merkel dërgojnë të besuarit e tyre në Tiranë. Ministri i Jashtëm Gjerman dhe zyrtari i Departamentit Amerikan të Shtetit ultimatum të zbatohet reforma në drejtësi. Kryeministri paralajmëron zullumqarët në administratë. Çdo të mërkurë do publikojmë listën e abuzuesve, do të ketë shkarkime dhe ndjekje penale. Artemis Malo, qeveria më shumë mbështetje për minoritarët, japse në qershor do hape negociatat me Bashkimin Evropian. Financat, ligjë të ri për investimet, edhe të huaj do të kenë të drejtë pronësie. Drafti pritet të miratohet në vitin 2019. Një koment nga Bardyl Bekon, ban titullin Me flamurin e ndershmërisë në mbrojtje të paligjshmërisë. Nga Besi Bekteshi, etika dhe morali në studiot e politikës, terrorizmi i fjalës çdo ditë. Nga Kastriot Aliaj, shpresat e opozitës të lidhura pas qerrjes së Berishës. Dokumentet e CIA-s, ja si u hodhi ideja bashkimit të Shqipërisë me Jugosllavinë në vitin 1947. Enver Hoxha, lavde për regjimin e Titos. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot.